Para rrëth një viti, pozitën më të lartë të stafit administrativ policor në Deçan e ka marrë vëllai krye prokurorit të prokurorisë speciale Bleremi Sufaj. Afremi Sufaj është bërë drejtues duke marrë pozitën e shefit të resurseve në stacionin policor të Deçanit, pa u hapur konkurs as i brendshëm e as i jashtëm dhe pa e plotësuar kriterin e të qenit me fakultet, pra me nivelin bachelor të përfunduar. Këtë nuk e kanë mohuar as në polici, as dy vlezrit e as inspektorati policor i Kosovës. Policia e Kosovës që e ka marrë vendimin për ta ngritur në pozit, ka treguar se kolegu që ka punuar me të në zyrë është pensionuar. Kjo institucion e ka arsyetuar këtë vendim me caktimin në bazë të mbushjes së zbrazdirave që krijohen vazhdimisht në polici. Sa i përket shpërndarjes, caktimit të personelit zyrtarve policor përfshir gjeneratën e 60 të PK-s, Policia e Kosovës që nga themelimi i saj, personelin e cakton bazuar në nevojat e plotësimit të strukturës organizative dhe listës së personelit të autorizuar. Policia nuk i është përzizur pyetje sa shkojnë emrimet në përpozita, në bazë të konkurseve, apo në bazë të trashëgimit të pozitës prej kolegu të vjetër të i riu brenda të njëjtë zyrë. Krye prokurori prokurori speciale e cila e ka nën kompetencë ndjekjen e krimit të organizuar, krimeve të luftës, terrorizmit dhe korrupsionit të nivelit të lartë, ka thënë se nuk është në dieni që vllai i tij ka marrë pozitë pa konkurs. Për të gjitha pyeteni policinë, s'kam asnjë informat. E shefi i sektorit të resurseve, njëherë është vëllai i krye prokurorit i Sufaj, Afremi Sufaj, nuk ka qenë i gatshëm për deklarat e as të japë sqarime të tjera. IPK-ja në pyetjet e kohës nëse ka pasur ndonjë hetim lidhur me mënyrën e emrimit të vëllait të Bleremi Sufajt në krye të shërbyesve civil të policisë në Deçan, ka thënë se po mbledh informacione për këtë çështje. Si pas legislacionit që mbulon fushën e personelit civil, për këto pozita fillimisht duhet të shpallet konkursi i brendshëm e pastaj nëse ajo është i pasuksesshëm, duhet të shpallet konkursi i jashtëm. Si në konkurset e policisë që publikohen online, ashtu edhe legislacioni tjetër si që është rregulloria e qeverisë e vitit 2022 për klasifikimin e vendeve të punës në shërbimin civil, kriter për nivelin drejtues i ulët është 4 vjetë shkollimi lartë ose diplomimi në nivelin bachelor.